Përshëndetje miq. Mirëserdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Në ditën e sotme do përgatisim një supë me oriz, mishrose dhe limon. Ktu kam një roz të cilën e kam prerë, e kam coptuar dhe e kam vendosur në tenxhere. Ktu kam 1/4 e një limoni. E presim limonin në kubik. Natyrisht duhet prerë shumë imët. Bashkojmë limonin me mishin e rosës. E shpërndaj gjithandej. I grim pak piper të zi. I shtojmë 2 litër ujë. Dhe e vendosim në zjarr e zjejmë për gati 1 orë. E lam mishin e rosës të zjente për gati 60 minuta, shtojmë një filxhan çaj me oriz, jo të mbushur plot filxhanin, kjo varet nga konsistenca që e të shironi supën. Mua më pëlqen pak e plot. Pasi i shtuam orizin, e rregulloj me krip, gati një lukë çaj me krip, i grim pak piper të zi, i vendosim kapakun dhe e lëm të zi për 30 minuta. 5 minuta para se ta largojmë supën nga zjarri, përgatisim salcën. Në një tas, thyejmë një vezë. I grim pak piper të zi. Shtojmë pak ginger. Pak shafran. Tu kam shtrydhur lëngun e një limoni. E shtojmë të gjithë. Gati 50 ml vaj ulliri. E fillojmë t'i përzijmë. Tu kam grirë dhe një tuf me majdanoz, bolshëm majdanoz në të supë. Salcën e kemi gati. Natyrisht që temperaturën e kemi ulur në minimum. Fillojmë të shtojmë salcën. Mos na që mos të prihet veza, gjithmonë shtojmë nga lëngu i supës. E shtojmë në supë. Është një supë shpejtë, është plot e përplot vlera ushqimore në këtë periudhë virozash. E lëm të zihen 5 minuta dhe më pas e largojmë nga zjarri. Natyrisht temperatura është e ulët. Supa filloi të vlojë e largojmë nga zjarri. E lëm të pushojë në 10 minuta dhe më pas e shërbejmë. E lam supën të qetësoj. Erdhi momenti për ta shërdyer. Shtojmë sipër shumë pak vaj ulliri. Dhe supa jonë është gati. Këtu receta jonë përfundon.
Faleminderit që më ndiqni.